Mirëkthyer në këtë pjesë të dytë të Vizionit të Pasdites. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë dhe studio është zbukuruar nga një modele e cila është e jashtëzakonshme, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për pasarelat ndërkombëtare, duhet thënë se ka shkuar në disa vende të botës. Por para se të vazhdojmë bisedën me Frenki Ceko, do ndjekim fillimisht një material. Modele apo stiliste, ajo I bën të dyja. Frenki Ceko, në fillimet e saj, arriti të depërtojë në pasarelat ndërkombëtare, ndërsa sot bashkëpunon me marka të huaja për koleksionet e reja. Ajo ishte ende një fëmijë kur filloi të tregonte talentin e saj me skicat. Kukullat ishin modelet e saj, për të cilat krijonte dhe rilonte veshje. Megjithatë, për herë të parë emri I saj u lakua si një modele. Rreth moshës 18 vjeçe, filloi pasionin dhe dëshirën për pikturë ta kthej në skica të veshjeve. Mëtej, vazhdoi edhe studimet për të qenë një profesioniste e vërtet. Frenki Ceko, sot një stiliste dhe modele e njohur e cila po korr sukses brenda dhe jashtë vendit me emra të njohur të modës. Ajo vjen në Vizioni Pasdites për të rrëfyer detaje nga rrugtimi I saj dhe se çfarë bën atë të veçantë. Frenki Ceko, mirë se vjen, është kënaqësi të kemi në vizionin e pasdites. Shumë faleminderit, kënaqësi dhe për mua. Unë pash materiale shumë të bukura, video shumë të bukura, cilat, siç e thash, edhe para se ne të nisnim bisedën, shkojnë për te Shqipëri. Dhe kjo gjë më bën të ndihem shumë mirë, aq më tepër kur kemi vajza, të cilat kanë vendosur të mos jenë vetëm modele, pavarësisht bukurisë që kanë, por të eksplorojnë edhe një pasion tjetër, siç është stilimi. Cilën kishe menduar se nuk do të ndodhte, modelingu apo stilimi? Cilat është dukur pak më e paarritshme si ëndër? Atëherë, si modele kam nisur shumë e vogël dhe çdo gjë ka ardhur shumë gradualisht. Patjetër që ishte shumë e papritur për mua që të kërkohesh aq shumë, që në moshën 13-14 vjeçare. E më pas, duke parë se si zhvilloheshin sfilatat, photoshooting, duke parë që po fillonte të më pëlqente shumë të merresha edhe vetëm me veshjet, atëherë zbulova që pasioni im I vërtet që nga stilimi, dizajnimi I veshjeve. Dhe sigurisht e kisha shumë të lehtë pastaj që të zgjidhja degën për cilën doja të vazhdoja. Tani që I ke të gjitha kriteret për qenë modele, kjo është pak por e sigurt. Është shumë e dukshme, të paktën nga tiparet që ke trupi që po ashtu është mjaft elegant për të qenë në pasarela dhe për të qenë jo vetëm fotomodele, ndonse fotot e tua janë të jashtëzakonshme. Si ka nisur si pasion modelingu? Ishte shumë rastësore, më kanë zbuluar në rrugë. Nuk është se kisha unë si parim në jetë që doja të bëhesha modele, por më ka ecur shumë natyrshëm, shumë gradualisht. Prandaj, kush të ka zbuluar në rrugë? Grisi Petrovic, ka qenë personi që më ka gjetur. Të zbuluar e parë, edhe më pas nisi një bashkëpunim besoj për të mos u ndarë kur. Ka qenë fati I shkruar për Frenki. Gati tani janë 11 vite. Nëse janë 11 vite, do të thotë që ti ke prekur fazat të ndryshme të modelingut. A është modelingu sot më mirë se sa para 10 vitesh të paktën, qoftë edhe për të ardhurat? Pa tjetër që po, në fillim ka qenë më shumë si pasion, qef, pasion, hobi, po, tani sigurisht është këtë erdhe në një bazë financiare do gjatë mirë. Besoj dikur ka qenë më e vështirë edhe për të krijuar kontakte me pasarelat jashtë, me stilistë të huaj të cilët mund kërkonin vajza shqiptare për të qenë pjesë e pasarelave. Ka ndihmuar rrjetet sociale për të qenë më të aksesueshëm? Po, pa tjetër që po, por gjithashtu dhe për zgjedhja duhet jetë shumë selektive, mm-hmm. se kjo është një problem I fushës, normalisht, dhe kam qenë gjithmonë shumë selektive, shumë për zgjedhse për të gjitha brendet me cilat kam punuar. Në momentin e parë që ti ke qenë pjesë e pasarelave, besoj ka qenë një ndihmë për ty edhe për të krijuar eksperiencën e dur në momentin që do të shkoje jashtë. Si u krijuan kontaktet e para? Ti po më thoje edhe teksa ne ishim në hapësirën publicitare që ke qenë në Shanghai, ke qenë po ashtu edhe në Itali pjesë e pasarelave, po ashtu në Francë. Më trego pak se si ka ardhur ky aksesi yt tek arena ndërkombëtare, duhet të thënë tashmë. Po, patjetër, midis agjencive të ndryshme. Kam qenë në disa agjenci. Dhe sigurisht një mother agency nga Shqipëria më ka dërguar edhe në Milano dhe në Shanghai që kam punuar si modele. Dhe aty kam qëndruar, kam jetuar për disa muaj, ku kam punuar me shumë firma edhe brende shumë gjigande. Cila ka qenë eksperienca më e bukur për ty?
Për mua eksperienca më e bukur do thoja që ka qenë kur vishja vetë dizajnet e mia normalisht. Ishte dy fish emocion edhe dy ëndra të bëra realitet. Po, të dyja për një herë. Momentin që ke shkuar jashtë vendit dhe e njohur me një ndoshta treg ndryshe nga Shqipëria sa i takon modës, si e ndjer? A ka patur momente në cilat ke ndjer pasiguri për shkak se vjen nga një vend më i vogël dhe po shkoje në vende më të mëdha? Po, patjetër, atje konkurenca ndihet dhe është shumë e madhe si në Shqipëri. Ke vajza nga gjithë bota që po konkurojnë për një vend pune, për një photoshooting specifik dhe janë shumë të gjithmonë gjenë më të bukura, më të mira, më të gjata. Kështu që ishte goxha shumë e vlerësuar që kam qenë. Po. Edhe që edhe më kam përzgjedhur midis gjithë atyre. Që janë pikat e tua të forta, që ndoshta edhe ta kanë vënë në dukje në momentin që ke qenë jashtë vendit. Më shumë në dukje më kanë vënë pjesën e ecjes. Mm-hmm. Pra, më së shumti pikë më të fortë kam sfilatat. Më tregu pak për këto rikthimet, momentin që punon në një vend të huaj dhe e mësuar ndoshta me standarde të tjera. Si duket tregu në Shqipëri? Okej, okay, këtu është një treg pak më i vogël, po nuk do të thotë që nuk të jep kënaqësi dhe këtu puna. Patjetër edhe këtu ka njerëz shumë profesionistë me të cilët un punoj gati çdo ditë dhe jam shumë e lumtur dhe klientela prapë shumë e mirë dhe organizimet kanë filluar të jenë në të njëjtin nivel si jashtë vendit. A ka parajgjykime për vajzat modele ende? Ka ndodhur që të parajgjykojnë? Po, më ka ndodhur. Cilat janë komentet që ndoshta të kanë vrarë më së shumti apo nuk të ka ardhur mirë kur i ke dëgjuar? Komente tipit, që nuk e zgjuar. A është më tepër kur të shohin te bjonde? Kujtojnë se jam thjesht modele. Pastaj vendose që të ndishte një pasion edhe më të madh, siç ishte të stiluarit apo jo. Kjo si lindi dhe si u rrit më pas për të bërë diçka konkrete? Çuditërisht për mua ka qenë goxha e lehtë. Ndryshe nga shumë njerëz të tjerë që kam dëgjuar që nuk dinë çfarë të zgjedhin për të bërë në të ardhmen, në moshën adoleshencës, që është periudha dhe më e vështirë. Unë kam pas shumë të qartë, e dija shumë mirë që më pëlqente të vizatoja, të skicoja, të ideoja, të merresha me materiale të ndryshme, të bashkoja dhe vetë provoja shumë stile të ndryshme, derisa gjeja atë të durin që më ka pëlqyer gjithmonë. Dhe patjetër pastaj direkt aplikova për të qenë tek dega e fashion designit. Dhe pastaj më kanë ndihmuar dhe shkolla dhe eksperjenca të mbrapa. Prindrit e tu kanë qenë mbështetës Frenki në të dyja rrugët, pra edhe për të qenë një modele, por edhe për të qenë stiliste, sigurisht është një profesion ndoshta edhe pak më i sigurt për ta, apo jo? Si ka qenë kjo pjesë? Po, patjetër që po. Edhe me modelingun më kanë mbështetur shumë, që okay, ngjanë çuditshme, por po. Gjithmonë më kanë shtyrë që të punoja që e vogël. Megjithëse ekonomia është shumë e mirë, përsëri që të mësohesha me punën më shumë. Po. Dhe pastaj kur vendosa që të isha designer, ishte pak e dyshimt në fillim se nuk dihet si sa do ecë në Shqipëri ky profesion. Por tani i kam treguar që ja kam dalë. Ja ke dalë, edhe mbi të gjitha që ke marrë edhe disa çmime për punën që ke bërë. Ka patur një profesion që prindrit ta dëshironin më shumë, ta thoshin që duhet ishe pjesë e diçka, po të kanë lënë të lirë. Jo, gjithmonë më kanë lënë të lirë të zgjedh atë që dua vet, që të isha sa më e lumtur. Cilat kanë qenë vështirësitë më të mëdha që ndoshta ke hasur në Shqipëri, qoftë në modeling, qoftë në atë që tani po ushtron si profesion? Nuk është se ka pengesa shumë të mëdha, siç thash jam shumë përzgjedhëse me njerëzit që punoj. Jam gjithkohon duke punuar me firma të reja që nxjerrin produkte, veshje të reja në treg dhe zgjedh njerëz që kuptohemi shumë mirë me njëri tjetrin. Ka patur momente të cikletshme në pasarel nga këto që shohim zakonisht edhe në për video të ndryshme edhe jashtë vendit nga edhe modeli që janë shumë të njohur. Po, ndodh patjetër. Gjithsesi, duke bërë shumë prova, mua personalisht nuk ka ndodhur ndonjëherë asgjë e madhe, thjesht në një ngjecje fustane e vogël, po nuk e kam shfaqur fare në. Cili ka qenë momenti më emocionues, Frenki, që ke patur në profesionin si stiliste, po flasim? Atëherë deri tani, megjithëse kam punuar me firma shumë të mëdha, e moment më i veçantë do veçohej kur mora çmimin tek eventi që organizoi me designerat e rinj. Dhe ishte vlerësimi nga gjithë juria që mu bë, që ishte shumë, diçka shumë e madhe për mua deri në atë moment. Dhe ka qenë një event i cili në fakt ka patur në fokus edhe kostumet tradicionale, por të modernizuar. Edhe ka qenë një punë e jashtëzakonshme që unë kam parë edhe nga afër dhe të përgëzoj për talentin, jo vetëm si modele, që sigurisht edhe nëpërmjet videove ne e pam. Cilat janë planet apo ëndrat që Frenki ka aktualisht? Planet janë që të punoj sa më shumë me edhe më shumë firma.
shqiptare dhe të huaja, edhe si modele, edhe si designer, të krijoj dizajne edhe më të veçanta që s'jam parë ndonjëherë më përpara, dhe të njihem pikërisht për këto detajet e veçanta që dua të sjell. Njihesh edhe jashtë vendit, edhe ta rrish ta çosh edhe më tej. Sa është të mundur këtë gjë? Tani, me që po shikoj ndër vite, nuk më ngjan asgjë pa mundur. Duket e paarritshme. Duket më normale si ide, prandaj e mendoj edhe më shpesh. Kush është mbështetësi më i madh? Sa është mbështetës edhe njeriu i zemrës, sepse unë e di që Frenki e ka dikën në këtë. Po, shumë mbështetës, i fejuar im, Megvin, e përshëndes shumë, gjithashtu dhe familja ime, por gjithashtu janë dhe shumë kritikues, se duan më të mirën time, duan që t'jap maksimumin tim gjithmonë në çdo rast. Prandaj më shumë ka kritika se sa fjalë të mira. Po këto rrisi ndonjëherë. Por kjo më ka bërë të jem më mirë se më përpara gjithmonë. I fejuar jot nuk është pjesë e fushës tënde, por është e fushës së artit, pa. Apo jo. Prandaj kritikat e ti kanë shumë vlerë për mua dhe sigurisht gjithmonë qellojnë, janë shumë sakta. Ai është piktor, kështu që ndoshta edhe ndërthur një ide sa i takon stilimit ndoshta pak. Po, gjithmonë e pyes në fakt, edhe më jep ide shumë të mira dhe interesante që i provoj gjithmonë. Frenki, unë të falenderoj shumë që isha në vizionin e pasdites, uroj shumë që ato që ke ëndra dhe me gjitha sidomos për stilimin që ti do ta përçosh edhe për te Shqipërisë të arrihet si ëndër. Unë të falenderoj shumë. Faleminderit. Shumë kënaqësi. Faleminderit dhe ju. Edhe shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare. Rikthehemi pas pak.